ligjeve, po dhe në komisionet e tjera, sa herë vinë praktika të ratifikimit të marrëveshjeve, dokumentacioni që vjen, vjen i mangët. Ne sot kemi vetëm dy dokumenta, projekt ligji dhe relacioni. Ndërkohë, këtu vetë vërtet, pala qeveritare thot që s'ka nevojë të jetë Ministria e Bujqësisë. Fakt ajo është implementuesja. Edhe për arsye se sasia e parave të angazhuara janë të pakta deri tani. Po dakord. Po Ministria e Financave, ç'lidhje ka? Ndërkohë, ju kujtoj, me qeni përfaqësues të qeverisë, që procedura e ratifikimit të një marrëveshje ndërkombëtare bazohet në një ligj, një ligj kuadër, ligji 43 i vitit 2016. Dhe ky ligj përcakton edhe aspektin procedural se si do të vijohet iteri procedural për miratimin e këtyre edhe dokumentacionet shoqëruese. Në 17 pika 3 e atij ligji thot këtë gjë. Ratifikimi i marrëveshjeve ndërkombëtare bëhet nga kuvendi, dakor. Projekt ligji, pra ky që ju e keni sjell dhe që na shpërndar, duhet të shoqërohet me dokumentat e parashikuar në pikën 2 të poktineni dhe po i citoj. Projekt ligji për ratifikim e kemi. Projekt vendimi për propozimin e projekt ligjit nuk e kemi. Vendimi miratimit në parim nuk e kemi. Tekstet e marrëveshjes në shkruar në gjuhën shqipe dhe angleze ose për këtimi certifikuar, kjo e dyta nuk është. Relacioni shpjegues si pas parashikimeve të pikës 4 të nenit 8 e kemi, por se bën referim tek nenit 8 pika 4. Mendimi Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Ministrisë së Drejtësisë për përmbajtjen e projekt ligjit nuk e kemi. Kalojmë tani tek dispozita tjetër, tek komisioni ligjesh këto shohim, ha. Dhe në nenin 8 pika 4, atë se çfarë duhet përmbaj relacioni, thuhen disa gjëra të rëndësishme, të cilat do të kishin davaritur çfarë do lloj diskutimi të ngritur edhe nga kolegu Nalbat. Çfarë duhet përmbaj? Arsyet, qëllimin, objektin. Përparësitë dhe rezultatet e pritshme. Ja pra pse ngrihet problemi nga kolegu Nalbati. Sepse në një vlerësim krahasues thot me drejt, pse po e lidhi ne me Norvegjin kur janë vetëm 450.000 euro në total, ndërkohë që ka një kërkesë sipas informacionit që kolegu thot nga Egjipti, që mund të ishte shumë fish për fitimi i sferës bujqësisë shqiptare. Efektet financiare që rrjedhin nga zbatimi i saj. Evidentimin dhe arsyet e marrjes së masave të nevojshme ligjore për zbatimin e marrëveshjes. E pra, pikërisht mungesa në tavolinën e deputetëve të gjithë dokumentacionit që në gjenezë për iniciimin e lidhjes së një marrëveshje i vendos deputetët e kuvendit në pamundësi për të vlerësuar a është prioritare, a s'është prioritare. A është bërë për qok, apo është në funksion, të themi, të realizimit të programit qeveritarë. Dhe nevojave që ka publiku, qytetarë, biznesi. E pra, kjo është një mangësi e cila është bërë dhe bëhet në mënyrë sistematike në Parlamentin Shqiptarë. E mira do të ishte që ju, si palë qeveritare dhe keni detyrim në bazë të ligjit, që të gjithë korespondencën që nga pika zero, që kur ka lindur ideja për të lidur një marrëveshje ndërkombëtare, të sillni në tavolinën e deputetëve, në mënyrë që ne të jemi në gjendje për të vlerësuar. Është e mirë, s'është e mirë, funksionon, s'funksionon. Është në favor qytetarëve apo jo? Fakti që e vendosni gjithçka në errësirë lë për këdo mundësinë të dyshoj. E pra, kërkesa ime edhe procedurale që ndodhi në këtë rast është
zbatoni detyrimin ligjor, sillni të gjithë dokumentacionin, korrespondencat që keni pasur deri në këtë moment. Dhe pastaj të vlerësojmë. Dhe nëse është vërtet në funksion qytetarëve, pro do të keni votën tonë. Absolutisht jo. Por nëse është thjesht vetëm për fasadë, nëse është thjesht vetëm për të mbushur kalendarin vjetor të miratimit të akteve ligjore me zero përfitim, kjo jo vetëm që është tallje për deputetët, po edhe për qytetarët. Kjo është një gjë që është detyrim ligjor që duhet ta përmbushni ju. Dhe nëse se përmbushni ju, kërkesa vjen për komisionin ton apo dhe komisionin të gjithë ta kërkojë këtë gjë. Faleminderit. Po, zotë Gadio. Faleminderit. Zoti deputet, ajo që thatë ju pak më parë për rëndësinë e Ministrisë Bujqësisë, duhet të theksoj edhe një herë që kjo është marrëveshje e tregtisë së lirë, ka të bëjë me rregullat e Erdoganës, të cilat interpretojnë rregullat e origjinës, pra Ministria e Bujqësisë nuk është e nevojshme as e ka për detyrë që të merret me këtë pjesë që është për sa i përket pra vetëm Erdoganit interpretimin e produkteve të origjinës. Ajo që farë thatë ju pak më parë për sa i përket dokumentave, unë do të thoja që Të gjitha që ju përmendët janë bërë dhe janë të bëra. Çështjet tani administrative, nëse janë printuar apo jo për t'ia vënë juve, nuk di të them, por janë ndoshta edhe komisioni mund t'ia bëj për punë minutash. Çështje sekretarisë, ju ja jep në çast dhe të bindeni që nuk është fasad, po janë me qindra faqe letrash të punuara, të bëra gati. Po të keni kohë mund t'i lexoni. Zoti Alibej, patjetër do ja fjalën, vetëm më duhet ju sqegoj diçka. Në kur ju është njoftuar rendi ditës, ju ka ardhur teksti projekt ligjit, vendimi i Këshillit të Ministrave që kalon projekt ligjin, relacionet përkatëse, teksti marrëveshjes së ndryshuar, të përkthyer në shqip sipas autorizimit të përkatës dhe në relacionin që shoqëron projekt ligjin, keni dhe mendimet e ministrive. Nuk e di çaj mungon? Ja çaj mungon. Të printuar sot këtu nuk keni, ju e dini si rregull këtu printohen 5 kopje. Në formë elektronike ju vinë të gjitha materialet. Qëse si keni lexuar, na thoni t'ja printojmë, t'ja japim. Por sa i takon pjesës procedurale, unë mendoj që administrativisht është në përputhje me sa takon. Sa i takon ligjit gjithë procedura e akteve të njoftuara, ndërsa sa i takon pjesës së thelbit, ju keni drejt kërkoni çdo lloj informacioni pa diskutim për çështjen. Ta sqaroj. Se thash nuk doja ta bëja për debat, po nëse ju e kaloni pastaj në situata të tilla që si keni lexuar apo si janë printuar, kjo është dinjitoze për rastin. Tani unë uat citova. Jo pra, çka kemi printuar ne? Juve në fakt administrata, se s'duhet ngarkoj administratën se s'kan faj të ngratët. Tu ka vetëm një projekt ligj, ka dhe një relacion. Asgjë më tepër. Unë u citova se cilat janë dokumentat që duhet të jenë si detyrim ligjor, jo si oportunitet juaj. Nëse ju thoni që ju keni sjell, por kuvendi nuk i shpërndan, kjo është pjetër histori ta sqarojmë. Janë fare për të ngarkuar me barrë. Po pra ja deputeti i Republikës Shqipërisë ka vetëm kaq. Faqa 1 deri tek faqa 7, asgjë. Ministri, mendimin e ministrisë ku e ke? Ministrisë drejtësisë. Të ministrisë jashtme ku e ke? Vlerësimin që është bërë për përfitimet ku e ke? Se këto pra janë dokumenta me cilët do duhet të diskutojmë ne. Dhe është e udhës, nëse qeveria e ka bërë, zonja kryetare, është një që dhe ju ta bëni të ashtë përndani. Faleminderit zoti Alibej. Tani ka duke e çuar këtë si një gabim të vogël administrativ. Jo, s'është gabim. Çfarë bën? I vendosni deputetët në kushte tilla që duke mbyllur syt gridorën. Kjo s'është dinjitoze për asgjë. S'është fare kështu zoti Alibej, se po doni ta thoni siç e mendoni ju. Në fakt, kur vjen vendimi i Këshillit të Ministrave që kalon marrëveshja, të gjitha mendimet e ministrive të linjës janë atje. Nuk vijnë këtu të gjithë mendimet. Kur vjen vendimi i Këshillit të Ministrave, sipas ligjit për organizimin e Këshillit të Ministrave, ka një procedurë. Tani ne çfarë do bëjmë këtu? Do i mësojmë njëri tjetrit si është procedura. Kur vjen këtu vendimi i Këshillit të Ministrave, janë marrë mendimet. Nëse doni ju më shumë informacion ti keni, po, ja u paraqesim të gjitha. Kur vjen këtu vjen akti që është miratuar në qeveri, vjen ligji për katës, vjen relacioni, vjen të gjitha informacionet. A nëse doni më shumë informacion, patjetër thojeni. Ka kaluar në filtra, të gjithë dokumentat nga ana administrative janë në rregull tani. Në thelb, hajde diskutojmë. Zoti Blykbashi e kërkon, ka kërkuar fjalën.
Projekt ligji është ky dhe po e citoj për të mos bërë asnjë lloj debati. Projekt ligji i shoqëruar me dokumentat e parashikuar në pikën 2 të këtij neni pas miratimit nga Këshilli i Ministrave i kalon për ratifikim kuvendit. Dakor? Pika 2. Projekt ligji. Projekt vendim për propozimin e projekt ligjit. Vendimi i miratimit, tekstet në shqip dhe në anglisht, nuk e ke. Mendimi, ma trego, kërkoj unë djesë. Mendimi i ministrisë anglisht zonjë. Tekstet e marrëveshjes në shkruar në gjuhën shqipe dhe angleze duhet jenë këtu. Mendimi i ministrisë punëve të jashtme dhe ministrisë së drejtësisë për përmbajtjen e projekt ligjit. Këto janë të rëndësishme për kuvendin. Lutëm sekretaria të printoj një set të gjithë praktikës që ka ardhur në kuvend dhe që i është përndarë deputetëve sepse zoti Ali Beaj nuk i ka. Sekretaria t'i japi zotit Ali Beaj të gjithë praktikën që e ka në email dhe nuk e ka printuar. Zoti Kadiu keni fjalën. Për kuvendin për të përmbushur funksionin që ka, funksioni kontrollit në qeverisë. Kaq thjesht është. Është shumë e madhe se sa mungesa. Zoti Ali Beaj, jeni duke bërë një debat i cili si që thonë një shprej e vjetër, këndon letra, la karta kanda, do printojmë tani praktikën nga e-maili, meni, ledzojeni dhe mos argjoni koko. Zoti Kadiu, ju lutëm. Jo, ne tjërët jemi të qartë, se s'keni ledzuju aktet, nuk do shtim bledhjen. Zoti Kadiu, fjala për ju. Zoti Ribej, unë ju dëgjova me vëmëndje, besoj që e tha pak më para që është rëndësishme që të respektohet rregullat ligjore, ne ju garantojmë dhe ju bëjmë do shtak ne kemi disa kopje këtu, po doni edhe në qasë jo a jabi për të vërtetuar që egzistojnë, që janë, që se keni dëshirë, edhe është në diskrecionin tuaj se si do e zgjidhni pjesën e dokumentave. Pra, në rast se argumenti është që janë apo janë, një garantoj, po, janë të gjitha detyrimet ligjore që ju tha përmendët, janë të bëra. Çështja nëse si do ju jepin juve personalisht tani nuk është në. Faleminderit zoti Gaziu, i njoftoj kolegët përveç se i kanë për emailin. I kanë edhe në faqen e kuvendit të gjitha aktet të botuara, kështu që jemi duke bërë një debat shtert. Zoti Bylykbashi, keni për të folur, për ndoshta do kalojmë votim. Un po marr shkas nga që tha zoti Ali Bey, në fakt vë pa një problem që ne kemi jo vetëm për të projekt ligj, është një në përgjithësi me gjithë procesin legislativ të kuvendit. Do gjykoja që është në nivele afër papranueshmës. Mënyra se si hyjnë dhe kalojnë ligjet në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë. Shpejtësia me cilën hyjnë dhe shpeshherë madje këto lloj dokumentash, siç janë marrëveshjet, dhe në këtë cualitet të njohjes që marrin me. Jo vetëm koha shumë e shkurtër, dokumentacioni është pothuajse e pamundur të konsultohet në kohë të mjaftueshme për të arritur në konkluzione. Rasti konkret mund të jetë shumë i thjeshtë. Madje unë shoh që Norvegji ka dhënë rëndësi sepse ka marrë kohën dhe s'ka pritur, ndërkohë që ne vendositojmë te ky rast në raste të tjera. Domethënë është një proces legislativ i cili bën deputetët të Republikës Shqipërisë i bën të pamundur që të cëllohen, të marrin shqyrtim, të marrin kohën e tyre, të bëjnë debatin e nevojshëm, që ligjet rëndësishme nga ata që janë me shumë i cilësuar, po dhe këto marrëveshje që janë po aq të rëndësishme, të marrim kohën tonë dhe nëse është e nevojshme, t'i kthejmë mbrapsht, po t'i jetë e nevojshme. Madje t'i rrëzojmë. Pra është pamundësia që vendosen deputetët. Unë nuk besoj që ndani opinion të ndryshëm, sepse e kemi kjo është traditë për fat keq e konsoliduar, po jo në mënyrën e dur. Na duhet të japim kohën vetes. Miratohen, futen program, futen kalendar, brenda javës duhet të jenë seancë sepse përndryshe qeveria i do. Pra qeveria arrin deri në atë pikë sa e konsideron thjesht një vendosje vule mbi aktet. Dhe kjo është që na dëmton procesin legislativ. Kjo dëmton edhe dignitetin e Parlamentit të Shqipërisë përballë jo vetëm qeverisë, por edhe përballë, sepse është siç e tha zoti Ali Bey, e kemi për detyrë të kontrollojmë çfarë bën qeveria, por edhe përballë opinionit publik. Apo edhe partnerëve tanë ja përballesh. Pra, unë nuk do të zgjatem, desha vetëm të nënvizoj diçka, jam i sigurt që edhe ju sidomos kush ka eksperiencë parlamentare të vjetër,
ky është një problem i cili duhet marrë në konsiderat. Deputetët nuk janë vulë e njom për të kaluar çdo marrëveshje apo çdo ligj që vjen me nxitim nga qeveria. Faleminderit. Faleminderit zoti Bylugbashi, po zonja Filaj? Po, faleminderit. Ka përshtypje në fakt që me këtë pikë të rendit të ditës u ngrit një stëni në gotë, sepse marrëveshja me jetën është një marrëveshje tregtisë lirë, që natyrisht nuk është kompetencë e këtij komisioni dhe as e parlamentit në fakt, sepse ka qeveria kompetencën që duhet këto marrëveshje, dhe ne nuk është që hyjmë. Dhe kjo është jo vetëm praktik parlamentare, por është praktik ligjore e njohur. Ne nuk i hyjmë absolutisht për mbajtjes së marrëveshjes, sepse është tagër i tjetër kujt. Ajo që kujdesemi ne të bëjmë në këtë komision është nëse gjithçka është konform kushtetutës. Dhe ratifikimi që ne bëjmë si parlament jep mundësi ndryshimeve në këtë marrëveshje që ato të marrin fuqi ligjore, pra fuqi ekzekutive. Nuk ka të bëjë në radhë parë me këndimin e mallrave bujqësor, por ka të bëjë me këndimin e mallrave industriale. Por natyrisht lejohen dhe ato bujqësor. Jo, sepse marr shkas. Lutem, po lexojeni krijimin e EFTA sepse është mirë që nga çdo mbledhje komisioni të dalim dhe të kuptojmë se çfarë jemi duke diskutuar. Tu ngrihet një diskutim krejt tjetër, për më tepër shiko. Por ata unë dëgjova këdo dhe nuk ndryra. Nuk jam dhe nuk besoj që ndonjëri këtu është ekspert i marrëveshjeve të tregtisë së lirë. Ne jemi komision i ligjeve dhe komisioni i ligjeve kemi tjetër kompetencë dhe tjetër tagër dhe le të përmbahemi atyre. Në një rast tjetër, nëse dokumentat nuk do ta ishin vënë në dispozicion, do isha tërësisht dakord me diskutimin e zotit Ali Bey që dokumentacioni në kuvend do të vi i plot, por dokumentacioni ka ardhur, sepse edhe marrëveshja që ju cituat është se është vetëm në shqip, sepse marrëveshjet në anglisht në fakt i shkojnë komisionit integrimit. Nuk i shkojnë çdo lloj komisioni parlamentar. Por në qovë se ju e doni dhe në anglisht, unë nuk besoj që ky është problemi mi madh që ka ky komision. Nga nga tjetër të mos harojmë, që ne jemi përfaqësues të qytetarëve, është rëndësishme që ata sot të kuptojnë çfarë do sjellë kjo marrëveshje në interesin e tyre. Gjë në fakt e cila nuk po duket që të bëhet me dije, për shkak të ndërhyrjeve dytësore, jo dokumentacioni, jo kjo po ajo, pa e ditur fare në fakt se çfarë është EFTA, kush e ka kriju EFTA dhe EFTA është një bashkësi e vendeve europiane. Çlidhje ka Egjipti me EFTA? Koleg, kush është dakord me